rikthehen tensionet sërish në veri të Kosovës. Pak momente më parë, është shënuar një incident në liçenin e Ujmanit, pasi është hapur zjarr ndaj policisë kosovare. Media shkruan se stacioni policor për pikëqyrjen e kufirit është sulmuar me armë zjarri, teksa ka qenë duke vendosur një bark patrulluese në liçenin e Ujmanit. Sipas policisë, kanë qenë afërsisht 10 të shtëna të njëpasnjëshme, ka pjesa tjetër e liçenit dhe kanë goditur afër barkës së policisë. Sipas policisë, nuk ka të lënduar. Sot, më 6 gusht 2022, rreth orës 11:25, njësia policore e stacionit policor për mbikëqyrjen e kufirit, Zubin Potok, derisa ka qenë duke vendosur një bark patrulluese në liçenin e Ujmanit, është sulmuar me armë zjarri. Njësia policore ka njoftuar se në drejtim të tyre ka pasur të shtëna me armë. Kanë qenë afërsisht 10 të shtëna me armë zjarri. Të shtënat kanë qenë të njëpasnjëshme nga pjesa tjetër e liçenit dhe kanë goditur afër barkës së policisë. Nga këto të shtëna nuk ka persona të lënduar. Në asistencë të njësisë policore ka shkuar njësia e ndërhyrjes së shpejtë e policisë kufitare. Policia po vazhdon të vëzhgojë terrenin dhe ta trajtojë rastin. Policia e Kosovës mbetet e përkushtuar në ofrimin e sigurisë dhe luftimin e kriminalitetit, e me theks të veçantë kontrabandës në atë zonë, thuhet në njoftim. Nuk dihet se kush janë autorët e kësaj ngjarje, por kjo vjen vetëm pak ditë pas ngjarjes në Mitrovic, ku serbët vendosën barikada dhe sulmuan forcat e rendit. Ndërkohë po dje, Serbia njoftoi se ka vënë në gatishmëri ushtrim pranë kufirit me Kosovën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.